Rritja e çmimit të naftës ka rënduar shërbimin publik të taksive duke shkaktuar kosto të larta dhe ulje të numrit të klientëve. Kjo e ka detyruar sindikatën shqiptare të taksive që të dalë në protest përpara kryeministrisë e Motej Bashkisë së Tiranës për të kërkuar ndërhyrje emergjente. Pasojë është që ne kemi vështirësi në punë që nuk po punojmë fare, kemi vështirësi në jetesën e familjare, se të gjithë taksist është familjar dhe ka rënë një punë të drastike, nuk është rënje punës pak, por rënje punës drastike. Për arsye se nuk mundem më taksisë, nuk ka pasagjer, nuk ka klient që të lëvizë. Dhe kështu që jemi detyruar me çmimin e naftës, edhe ne kemi ngrit pak fare me duke bashkëbiseduar me mirëkuptim klientit. Për arsye se çmimet e taksive ngrihen vetëm me anë të këshillit bashkiak. Të ndërhyjnë të subvencionimit na subvencionojnë neve që jemi shërbim publik taksina për qytet gjithë ditën, që edhe të konsumatori mos të vritet edhe ne të punojmë. Nga ana tjetër, taksistët shprehen se karburantet abuzojnë edhe me sasinë apo cilësinë e naftës. Në një karburant e mbushim 80.000 lekë separatorin, pasi e djegim të, vemi në një karburant tjetër e mbushim 60.000 lekë. Shkojmë në karburant tjetër e mbushim 100.000 lekë. Që do thotë ne po vidhemi në sasi e karburantit. Nuk marrim peshën e dur, sasin e dur. Dhe cilësin. Ngelëm duke qorë makinat një ditë në servis për cilësin e karburantit. Se këtu nuk është vetëm çmimi këtu, po pse vetëm çmimi është? Tu është sasia që jepet mangut dhe cilësia e karburantit. Në të gjithë vendin operojnë 3500 taksi, ku 1600 prej tyre janë vetëm në kryeqytet. Shërbimi publik i taksive pason shqetësimet e ngritura nga transporti urban dhe interurban.